jemi rikthyer në studio pasi kemi ndjekur një hapësirë të shkurtër publicitare dhe në këtë moment është hapësira e Yzgen Dautit për sa i përket horoskopit. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes edhe mirë se u gjej, më në fund me pak kontakt fizik me ju dhe afrimitet se e kam ndjerë energjinë distancë. U bë kopra as na ke ardhur në studio na ke lënë kështu. Po mirë, unë të paktën kur vi fuqishëm. Vi fuqishëm, okay, mirë. Pra pas kemi lajme të mira sot. Po. Okay. Kemi lajme të mira për, jemi... për shenjën e fundit të zodiaku. Po, për atë që gjithmonë e kemi lënë në fund, jo me dashje, pa dashje se është në renditje e tillë, por sot është dita që hyn sezoni i peshqve. Ka njerëz cilët kanë lindur sot edhe e konsiderojnë veten ujor, ka njerëz që e konsiderojnë pesh, kjo ndodh sepse është dita e ndrimit. Dhe nëse për shumë ke lindur herët, në mëngjes, ja koma ujor. Por pak më mbrapa nga paraditja nga dreka, hynë në gradat e para të peshkut. Me këtë rast duhet përshëndes dhe shoqen time se e ka sot. Praktikisht ne festuam mbrëmë dhe e pritëm 12-ën për ta nisur sezonin e peshqve. Peshqit janë një shenjë pak melankolike, pak pasivo-agresive. Kështu që nuk para duan të bien shumë në sy, por kanë gjithmonë një mënyrë atraktive të të arriturit gjërat. Dhe praktikisht do shohim se si do reagojnë edhe shenjat e tjera në këtë sezon. Unë do ja nis nga peshku. Vetë peshku do zgjohet nga gjumi letargjik për cilin ka pasur për gjatë muajit shkurt. Do marri lajme të mira në lidhje me aplikimet e bëra. Do jetë momenti për të shkëlqyer, do bien në sy, do marrin vëmendje. Dhe do kenë njohje të reja. Pra shkëlqimi i tyre do bie në sy nga njerëz të rinj, të cilët janë më produktiv për jetën e tyre, do jenë në të ardhmen, normalisht sepse nuk i njohin ende, por që do i vlerësojnë më shumë se sa vetë njerëzit që peshqit rinë. Po. Më shumë se sa vetë persona që i kanë bërë të vuajnë. Padyshim që kemi dhe rikthime eksash, padyshim kemi dhe mesazhe dhe kërkesa për një mundësi dytë, por që do këshilloja peshqve që të shohin një jetë e reja, projektet e reja, mundësitë e reja, sepse është momenti i tyre. Pra, çdo gjë deri në 20 mars është rreth peshqve, kështu që le ta shijojnë këtë periudhë. Do peshqit në kohën e tyre më të mirë. Po. Tani do kalojmë tek dashi nga e para. Dashi do bie dashi tani në një periudhë pak qetësie, në sezon peshku dashi nuk reagon shumë mirë sepse nuk i pëlqen pasiviteti dhe duat don të ketë gjithmonë aktivitet dhe gjëra për t'u marrë. Për momentin i rekomandoj dashit të qetësohet dhe të shplodhet, nuk është momenti për ndrime pune, nuk është momenti për t'investuar dhe as momenti për të bërë shumë lekë. Thjesht duhet vazhdoj rutinën dhe të eci në përditshmërinë e saj. Dashi do ketë edhe mbyllje kapitujsh, mund të ketë edhe mbyllje të një lidhje për cilën po i vjen fundi dhe kjo gjë po ndihet. Për ata dashi janë të dashuruar dhe që janë në çift, do ketë thjesht momente pushimesh ose momente shkëputjesh në çift, sepse do jetë shumë e nevojshme për shëndetin mendor. Kalim tek Demi. Demi do jetë shumë i ngarkuar me përgjegjësi dhe karriera do jetë on top, por që do kenë lodhjet pa mas, për shkak të shumë planeve që kanë bërë në këtë muaj, gjërat të tjera do i shtohen rrugës, kështu që duhet të jenë të kujdesshëm me planet dhe duhet të jenë shumë strikt, sepse nuk duhet të devijojnë nga rruga e tyre. Në momentin që ata devijojnë apo bëjnë diçka jashtë plani, mund të kenë humbje shumash parash, ndoshta jo shumë të mëdhaja, po pse edhe të vogla, pse duhet të ndodhin, duke qenë se edhe Demi është shenjë parave. Kështu që duhet të ketë kujdes kjo pjesë. Rrezikojnë më së tepër vetëm në aspektin ekonomik? Rrezikojnë nëse dalin jashtë planeve të tyre apo jashtë skenarëve që kanë krijuar. Pavarësisht se normalisht gjërat të papritura ka gjithmonë, planet asnjëherë nuk ecin perfekt siç duhet, po për Demin do jetë e mirë disiplina dhe e mirë ana shëndetësore. Pra duhet kujdesen për shëndetin, në veshje, ndaj stinës, edhe ndaj ushqimeve që konsumojnë në këtë periudhë. Okay. Nëse po presin një promovim, do e marrin. Do e marrin në fund shkurti ose në fillim marsi, një promovim shumë të madh pune, ose një projekt që do bëj boom për famë dhe për karrierë. Kalim tek binjakët. Binjaku është një ndër armiqt e vegjël të peshqve, kështu që nuk reagon shumë mirë në një sezon peshku. Nuk kanë kimi. Kanë shumë kimi, po kimi toksike, dhe prandaj janë dhe miq dhe armiq, pra gjithmonë ka diçka me këto dy shenja që vjetre që gricën pak.
Për ata që janë lidhje një herë, ka momente, rikthehen momentet e lojrave mendore, momente toksike për binjakët, por gjithsesi, do jetë moment për të punuar, dhe përqëndrohen më shumë tek puna, do jenë më shumë të fokusuar dhe të bërurit para, do jenë më të ftohur emocionalisht në sezonin e peshqve dhe do kenë dhe këta një nevoj për shkëputje, një nevoj për edhe për të punuar, po edhe për të shkëputur nga kjo gjë, dhe nuk do marrin dot frymëlirshëm. Për këtë arsye sezoni peshqve i streson pak binjakët. Megjithatë, premtoi gjëra të mira pak më mbrapa në dashuri, por tani si fillim nuk është momenti. Duhet ta ndajnë mendjen dhe pak binjakët. Do shkojmë në këtë momente? Te gaforia. Te gaforia. Përse përket gaforeve, është periudhë e mirë. Peshku kombinohet shumë mirë dhe i jep shumë ecuri, zhvillim, progres, edhe njerëz produktiv rreth vetes. Gaforet janë më së shumti të favorizuara në udhëtime, në lëvizje, në ndryshime, dhe për gaforet që po merren me studime apo me shkollë, do jetë momenti më i mirë për të marrë vendime profesionale dhe për të bërë aplikime për punë të reja. Kontakte nga jashtë do rikthehen në këtë periudhë dhe dashuria mund të mbetet në distancë, pra mund të kenë partner që largohen dhe bëjnë një rrugë jashtë ose vetë gaforet që e bëjnë këtë gjë, ose njihen me dikë të ri që është nga një shtet tjetër. Dhe kështu romanca do jetë deri diku në ajër, por në distancë. Nëse gaforia prend një bilet, do jetë vendimi më i mirë që mund të bëj për këtë periudhë. Kalojmë tek Luani. E Luani. Po, edhe ju peshqit ju fusin pak në depresion, me thënë drejtën, sezoni peshqve. Ju fusin pak në sferë financiare, në sferë private, në sferë intime. Pra ju kërkoni hapësirën tuaj personale dhe nuk keni shumë kohë për të tjerët. Kështu që luanët nuk do jenë shumë të disponueshëm për njerëzit, do merren më shumë me problemet financiare, me situatat edhe të borxha apo kredi për ata që kanë, po edhe për ata që s'kanë, do jetë një mënyrë se si të hidhemi në hapin e radhës për të bërë më shumë para. Por përsa i përket anës emocionale, çdo gjë ju do e bëni në privatësi në këtë periudhë, nuk do keni as pak dëshirë për të socializuar dhe për dalje për takuar njerëz. Njerëzit ju marrin energjinë tuaj të bukur dhe të ndritshme, kështu që janë më shumë vampir njerëzit për ju në këtë periudhë dhe ju kërkojnë vetëm ndihmë dhe nderë, kështu që shkëputuni, zhdukuni, mbyllni derën me çelës dy herë, se i herë si dihet. Edhe qetësoni. Kalim tek vigjëresha. Për vigjëreshën është qershia ambitor për sa i përket partneritetit, sepse peshku i sjell shumë favor në partneritet. Absolutisht ka dhe konflikte në çift, por është momenti i zgjidhjes së situatave. Për personat të cilët nuk janë shprehur apo deklaruar ende, është moment deklarimi për vigjëreshat. Dhe për ata që presin njohje të reja, do kenë njohje të reja që do kthehen në situata dhe lidhje afatgjata. Është një moment shumë i mirë për të hequr dorë nga situatat që e kanë mbajtur peng dhe toksiciteti, moment shumë i mirë dokumentacioni për vigjëreshat që pretendojnë të arrin diçka në shtetet të tjera, dhe moment po ashtu i mirë për çështje gjyqësore për vigjëreshat. Kështu që deri diku kemi partneritet mirë, kemi çështje gjyqësore, kemi zgjidhje problemesh dhe procedurash, dhe është moment investimi për vigjëreshat për të dhënë zgjidhje një situate që pas sezonit të peshqve të jenë të shliruar dhe të marrin frymëlirshëm. Presoj që vigjëresha të marrë frymë dhe të jetë si të jetë. Të bëhet si një yll. Po. Ose si një yll. Ose si yje. Më fal, Si do ti që të jetë se mund ta bëjmë? Jo. Vetëm kërkoja Yzgenit sa kemi në studio. E bëta gjë për vit të ri dhe nuk na doli gjë. E tha Yzgeni, ku të shkojmë tani? Kalojmë tek Peshorja. Te Peshorja. Peshorja përsëri nuk përshtatet shumë me peshkun, kështu që dhe Peshorja do ndihet pak e lodhur në këtë periudhë. Do ketë shumë ngarkesë emocionale dhe ngarkesë pune dhe për këtë arsye nuk do marri dot frym për pak free time, për pak kohë lirë. Megjithatë, është moment shumë i mirë nëse i përkushtohet punës apo një projekti që mund t'i propozohet nga puna. Për peshorat që po presin dhe janë pa punë, është momenti që të firmosin një kontratë dhe të marrin një rutinë të re, një drejtim të ri dhe të kujdesen për anën e tyre profesionale. Nga ana tjetër, duhet të jenë shumë të kujdesshëm nga ana shëndetësore, sepse mund të shfaqen probleme të cilat nuk i kanë ditur që i kanë, dhe nëse e bën një vizitë këtë periudhë, mund ta zbulojnë. Shpresoj të mos jetë ndonjë gjë dhe besoj që nuk do jetë një gjë shumë shqetësuese, por edhe nëse ka qenë mbartur, është momenti për të dhënë zgjidhje.
Se e përket qifteve, aty fillon kalimin në një seriozitet dhe në një ndoshta fejes, martes, pra marja një vendimi, po për ta çuar për një hap më lart. Fusha, për ata që janë në qifta në romantike do funksionoj shumë mirë. Për ata që nuk janë, nuk kanë njohje të reja, është momenti për të fokusuar tek vetja dhe tek jeta juaj, rutina, shëndeti, edhe pse jo dhe bukuria dhe pamja fizike. Kështu që mund të kemi edhe peshore që bëjnë ndërhyrje estetike dhe zbukurohen. Po mirë, lajmi mirë është ky. Që do zbukurohen. Patjetër, çdo njeri kur zbukurohet, fillon e shef vetë ndryshe me vetbesim, shihet më pasqyr, edhe ja, për shembull, unë për vete, kur kam bërë ndryshime që kanë qenë shëndetësore, por që mundesh të bëja dhe anën estetike, e shikoja vetën shumë ndryshe. Çfarë keni bërë ske? Nuk do e them sot. Pra të pëlqen e vetja disi më shumë. Po, ndikon, po ndikon, të kam pas deviacion të kockës së hundës. Keni bërë hundë. Po, dhe për këtë arsye, na u desh. Për pos dhimbjeve të kokës, tani dukeni më bukur. Kemi edhe një profil të këndshëm. Ah, sa bukur. Çfarë reklamë bukur. Kemi arritur pikën që i bëjmë kompliment vetes. Po. Tani kjo na ka ngelur. Pastaj kam dhe shoqet që bëjmë buzët edhe ndihen ndryshe. Por që ne. Po shëndesim shoqen tënde. Shoqet. Shoqet, ke shumë. Po, disa që kanë bërë buzët flasim që e përcaktojnë shumë këtë pjesën e ndryshimit fizik që indikon shumë në vetbesim dhe pamje. Ndihen mirë. Është një periudhë kohore e cila lidhet me shenjën astrologjike ku një individ kërkon të bëjë ndërhyrje patjetër, për shembull, një ka periudha transformimit që mund të reflektohet në transformim shpirtëror ose fizik. Për shembull, po të bëj llogarit mirë, unë si gafore kur e bëra, se ka qenë fundi 2022-shit, ka qenë transformimi i brendshëm për gafaret, edhe ka qenë dhe një lloj zgjidhje një problemi shëndetësor në astrologji flasim. Dhe kjo e erdhi në formën e një ndërhyrje që ishte dhe estetike dhe shëndetësore në të njëjtën kohë. Një rrugë dy punë. Po. Janë të lidhura. Është shpëtuam. Ku do shkojmë tani? Kalojm tek akrepi, tek shenja që e përfaqëson vetë transformimin, akrepi. Dhe i bën vetë transformimin. Dhe i bën vetë. Pikërisht, akrepi do jetë një periudhë shumë të mirë sepse do jetë momenti për të marr pushime, për të udhëtuar, për t'ia kaluar bukur dhe për të qenë më romantik se kurrë. Kështu që akrepat, pasi u morën me punë, me familjen, me biznes dhe u lodhën mirë e mirë, tash është momenti të shijojnë disa kohë të bukura, duke ngrënë dreka, darka, duke udhëtuar, duke parë vende të bukura. Për ata që nuk e kanë në plan, ja rekomandoj ta bëjnë sepse do ja vlej. Kështu që akrepat nuk janë të disponueshëm për ne, akrepat do shijojnë romansat dhe do jenë në një kënaqësi të madhe fizike, shpirtërore dhe seksuale. Për posë kësaj, akrepat do kemë promovim, akrepat që meren me media dhe me projekte do bëjnë një bum shumë të madhë, sidomos nga fillimi i marsit, kështu që do jetë moment fame, moment të shkëlqimi, moment ku do duartrokitet për akrepat. Po ashtu, nëse marrin pjesë në talent show të ndryshëm, do jetë mirë dhe do jetë mirë për të aplikuar për punë që i kanë aspiruar më parë dhe nuk i kanë arritur. Gjë tjetër për akrepin është që do ke njohje të re dhe që do i buroj, do i vinë nga spontaniteti, ose në vënde sociale, në vënde party, evente. Dhe kjo njohje re do jetë bukur për ta. Le të përpiqen të mos ta ken afat shkurtër apo one night stand. Le ta ken pak më gjatë. Two night or three night. Përpiqeni ta mbani pak. Po. U shkrivë, Albon. Jo, jeni shumë plezetshëm. Jemi pak. Se këta të rinë dhe sotëm kanë këto terma që i përdore në vetë. Po tani duhet të interpretojmë në disa forma se ka kategori e kategori. Ka akrepa e akrepa. Jemi në regull, nuk kundështuam. Kalojmë tek shigjetari. Ndalo këtu. Këtu jo ndaloj, po këtu ka ngesë radio. Pse? Shigjetari për momentin ka nevoj për të pushuar dhe për të rregulluar disa punë të vjetra. Ka disa çështje financiare të pazgjidhura, disa fatura për të paguar. O, bo, bo. Këto faturat mund të jenë faturat të mirëfillta ose në formën e një kredie apo një shpenzimi të papritur që duhet bërë me se zbën. Kështu që, po. Se kemi
Kemi një njëri shumë të rëndësishëm programit tonë shëgjetar, u qëtësuam që nuk ishte borgjë. Ah, okej, okay, okay, jo, jo, Marsi është e qetë. Është e qetë. Marsi do qëtësohet në Mars. Vërtet? Po. Okay. Shëgjetari, për posë kësaj, nëse ka arritur atë stabilitetin emocional, do jetë moment shumë i mirë për ta qëtësuar vetën dhe për të reflektuar dhe për qënë mirë njohës për gjërat që ka arritur diri tani. Nuk është nevojshme të luftoj, nuk është nevojshme të zihet. Nëse do përballet me situatat agravuara, do jetë vetë shigjetari që do i japi zidhje dhe paqe problemit dhe do i marri gjërat me qetësi. Për momentin, shigjetarët nuk kanë njëjë të reja për ata që janë single, por për ata që janë në një lidhje, kanë momentet e fejesave dhe këtyre adeteve tradicionale, sepse është një periudhë shumë tradicionale për ta. Gjë tjetër për shigjetarët është që do funksionoj shumë mirë biznesi. Nëse merren me biznes, do jetë momenti i duhur dhe ideal për t'i dhënë një përparësi ose për të për ta dekoruar dhe për ta rimodeluar biznesin e tyre. Ose për të bërë investime të reja në mënyrë që të kenë më shumë fitime. Kalojmë tek pasardhësia që është Britsjapi. Britsjapi do jetë mirë në rrethe sociale, do jetë moment për të pasur njerëz me influencë rreth vetes që do e ndihmojnë për të pasur interaktivitet dhe për të zhvilluar veten në forma ndryshme. Do kenë zhvillim profesional në përmjet miqve, në përmjet rrjeteve sociale, në përmjet videove për të bërë viral, kështu që i rekomandoj që të përdorin të gjitha mjetet teknologjike për të arritur sukses, sepse është momenti më i mirë për Britsjapin për të shkëlqyer sërisht dhe për të bërë një lloj fame, një lloj buje ose për të krijuar mundësi të reja pune. Për sa i përket lidhjeve, do kenë lidhje që vijnë nga rrjetet sociale dhe aty do kenë njohje të reja dhe do krijohen aventura apo histori të reja, që pse jo, me kalimin në muajve mund të kthehen edhe në diçka serioze, por si fillim do e marrin si një loj. Për Britsjapët që janë çift, është koha të dalin pak jashtë binarve, sepse duke qenë se do kenë moment interaktiviteti dhe do jenë shumë social, mund të dalin pak nga binare dhe të krijojnë konflikte në çift, sepse do ndihen shumë më ekstrovert se ç'duhet dhe mund të shkaktojnë edhe xhelozira rrugës. Por që nëse i bën i partnerët gjeloz, nuk është një gjë shumë e keqe, se kjo të regon që ata kanë interes të kju. Nëse zdo kishin, i bje që zdo ju mërë një seriosisht. Dhe ujori, ujori është një periudhë të mirë financiare, kështu që nga sot e tutje, ngrien financat për ju, ngrien dhuratat, unë gjaj ju kam premtuar që do keni dhurata dhe gjërat të papritura, për posë kësaj, është momenti për të bërë pushimet që juve ju japin komfort, ose për të shkuar në vëndin që ju keni pritur për disa ko. Me siguri ju do e bënin Mars këtë gjë, se Mars si përshtatë dhe mestinën, dhe është momenti ideal për të bërë. Partneriteti do jetë shumë i mirë dhe shumë i ngrohtë, kështu që është momenti për të çuar veten tuaj në një tjetër nivel. Me pak fjalë, nuk do jeni më aq independent, po do filloni të vareni pak emocionalisht edhe nga dikush tjetër. Ideja është që ta gjeni, se po e gjetët, pastaj e dini ju që bëni. Sa ta gjeni? Nuk ju a haqeni shkopin. Kështu, por që ujore do e shijojnë shumë. Po. Do jetë qershim bitor të vitit 2024 dhe diçka shumë e bukur për aq sa mund të zgjasi si periudhë. Se normalisht pastaj do i ktheheni dhe ju punës, rutinës, jetës, edhe luftrave të tuaja të brëndshme për të vazhduar përpara. Dhe rëndësishme është lekun e kemi primar dhe me sukses. Kjo ka rëndësi në fund të ditës. Kështu, tani peshkun e thamë në fillim, kështu që ne e mbyllëm me sezonin e peshve, është pak sezon i fjetur, po do bëjmë si do bëjmë, do e kalojmë. Për të kaluar është. Për të kaluar është. Por peshku ka dhe shumë zbulime misteresh, kështu që kujdes mos zbuloni dhe një tradhti rrugës. Apse mund të ketë të tilla gjëra. Mund të ketë situata, kështu që peshku do zbuloj, nuk po flasim për tradhti të mirë fillta, por do zbuloj të pathëna dhe prapaskena, virgjëresha do zbuloj po ashtu, shigjetari dhe binjakët. Kujdes nga njerëzit që bëjnë prapaskena se do i zbuloni këtë periudhë. Pra, janë katër shenja mos gaboj? Katër shenja. Katër shenja që mund edhe të tradhtohen deri mund ta nëse përkufizojmë kështu. Virgjëresha prirë të zbuloj ndonjë tradhti. Okay. Peshku prirë të dalin të vërtetat para syve dhe prapaskenat. Shigjetari ka tendencë që të zbuloj të pathëna nga familjarët, nga fisi, nga njerëzit për rreth, edhe binjaku ka gjasa që të dëgjoj thashë theme vërdall. Ne të falenderojmë shumë, si gjithmonë, shumë i saktë.
Ju falenderoj shumë gjithashtu, kënaqësi. Faleminderit. Mirë, kemi mbërritur në fund përse përket rubrikës së horoskopit, do shkojmë për pak çaste në publicitet dhe do rikthehemi në studio me të tjera tema, me të tjerë të ftuar e me të tjera rubrika. Pse mos të japim një këngë për shkak të kënaqemi shpirtin? Ta mund të kërkoj një nder sot. Ku ka më bukur se sa të shkojmë në këngë? Shkojmë se nuk e di pse e dashkemi me patjetër të këngës. Okej. E plotësojmë dëshirën tuaj.